A i krijoi një model pozitiv për të rinë duke i nxitur të jenë pjesë e vendimarrjes. Ndërkohë në plane që ne shohim drejt për së drejti, në këto momente jemi nga urgjenca e qësë dhe utës, kanë bëritur Flamur Noka, Albana Vokshi, të cilët ndodhen aty me njëherë pas konfirmimit dhe ngjarjes së rënd të ndarjes nga jeta të Gerd Bogdani, dhurata çupi po ashtu, nga ambientet e urgjensës së qësë dhe utës, aty ku ndroi jetë vetëm pak minuta më parë Gerdi Bogdani. Ndërkohë për të vijuar reagimin e Ilirmetës, gjatë gjithë angazhimit të tij politik ai krijoi një model pozitiv për të rinjtë duke i nxitur të jenë pjesë e vendimarrjes. Ngushëllimet më të ndjera bashortes e dlira, dy vajzave të tij, të afërmve dhe të gjithë bashkëpunëtorve për këtë humbje të pazëvendësueshme, i paharruar kujtimi i tij të prehet në paqe. Ishte ky edhe reagimi i kreut të Partisë së Lirisë Ilirmeta sa i përket lajmit të hidhur të ndarjes nga jeta të 44 vjeçarit Gerd Bogdani. Ndërkohë vjojmë të kemi në ekran edhe planet të cilat të transmetojnë kështu dhe momentin ku kanë bëritur deputetët demokrat në ambientet e QSU-s, aty ku është dërguar me urgjencë 44 vjeçari Gerd Bogdani, por duke mos i mbjetuar dot atakut kardiak, i cili ishte i papritur dhe pas marrjes së tij ai nuk ka reaguar më asnjëherë, thon burimet, ndërsa ka shkuar në spital me pulsin 0. Kemi po ashtu edhe një reagim tjetër, natyrën ditë me ikjen tënde Gerd, është kryetarja e kuvendit e cila shpreh ngushëllimet në ndarjen nga jeta e Gerdi Bogdanit, dhimbje thellë për ndarjen nga jeta të kolegut ton, ish deputetit të kuvendit të Shqipërisë, babait, bashortit, birit Gerdi Bogdani. Natyrën ditë me ikjen tënde Gerd, ike shumë i ri, vetëm 44 vjeç. Ngushëllime nga zemra familjes, u presh në paqe të ndritë shpirti. Ka qenë ky dhe reagimi i Elisa Spiropalit, kryetare e kuvendit.